Komisioni Shëndetësisë i ka kushtuar një dëgjes të veçantë ndërgjegjësimit ndaj autizmit. Shefi shërbimit të psikiatrisë Ariel Çomo, i ftuar në komision, bëri një panoramim të rasteve të prekura nga autizmi, duke nënvizuar se në vitin 2017 janë diagnostikuar 135 fëmijë me autizëm. Për autizmin bëhet fjalë për krizë në shëndetin publik. Krizë në shëndetin publik do të thotë numri i rasteve të reja dhe ata që kanë nevojë është shumë më i madh se sa ç'është njerëzimi i përgatitur sot për sot. Edhe afërdita Seiti, zënëmbrojtje për individet me autizëm, evidentoi mungesën e vëmendjes ndaj kësaj problematike. Duhet të vazhdojnë terapit edhe në shkolla, ligji u ajep dhe kjo nuk bëhet akoma. Dhe duhet, sepse nesër do ndodhemi përpara një gjendje shumë të rëndë, që do kemi invalidizuar një pjesë të mirë të shoqërisë dhe duhen pagesa shumë të mëdha. Ndërsa deputeti demokrat Alim Kosova dha disa këshilla për nënat. Qose ne dum të bëjmë diçka dhe për autizmin, të informojmë sa më mirë prindin. Do gru që linë në Republikën e Shqipërisë, ta marrë këtë një për falas, qatë keqe ka. Është informacion për turit vetën dhe fëmin. Një zëlutës në shtetit ishte aji mamasë një djali 13 vjeçar me autizëm. Dhe është kjo që mua asë kush s'më ka dhënë mbështetje, edhe në shkollë, asë kush nuk e pranon ti mbirë. Ti nuk më siguron duhet për mua, asë kopshin, asë shkollën, po të pak të qendrën, ku a i merë shërbimin të më paguhet qendra.